Kur ne nisëm aktivizmin dhe dilnim në për lokale me gocat, shpesh herë, kishim dhe partneren ato vite, dhe pusnim partneren, kërcenim si gjithë qiftet, na kanë ndodhë shpesh që në nëzirnin nga, në përzinin nga lokalet. Ndë një herë dhe ndeshëshim fizikisht se ka pas raste që një shoqëstime i gjuajtën me shkel në baskurizit. Kur i gjuajtën asaj u futa dhe unë me iden që për të ndalua të gjë që pëndodhëtë, kemi pas tani jo më gjatë këtyre viteve, po në ato vite në nëzirnin nga lokalet shpesh dhe nuk ishte as liqë kundër diskriminimit, sepse tani e dim që nëse një epizod i tillë të ndodh, ti ke nga 2010 një liqë kundër diskriminimit që ka të drejtën të sankcionoj edhe bizneset private, si që janë lokalet ose supermarketet dhe tjere. Pra mund themi që edhe pse me hapat vegjel, diçka është përmirësuar.